Në fund, zura vend në këtë qytet, ndërtuar në vendin më të bukur të botës. Nuk e mendoja vetëm unë këtë, por kështu besonte edhe Dom Ndreu me shok kur shkruante. Lam të mirë, o mori Shkodër, lam të mirë edhe ti Cukal. Zhduket buna ndër një kodër, zhduket drini ndër një mal. Qyteti gjendet në mëngën e perandorisë osmane, në skajnë më të largët që e lidh me perëndimin. Në ditë pazari, është më mirë të rrish në qytet, në qytetin e ri, tek dugajt e reja. Në Milet Baça apo Lulishtën Popullore, mund të pish një kafe të mirë tarnake, turke, do më thënë. Por, nga që banakeri e kam bëjemrin tarnaku, atër edhe kafja thirët me këta emër. Këtu mund të thithish në argjile, por askush thot gjanë nëse e thek edhe një gotë rakit fort, apo ven që vjen prej sadrime. Nuk e pin vetëm të krishterët alkolin. Jo, jo, nuk jam fajtor vetëm Filip Agustini me vlezër apo Zef Pici me shok. Por ja ku i keni duke pirë edhe Ne Gjatë Efendin me mik dhe Ismet Efendin me shok. Nga njerë, njerëzit të të projnë me pije. Ja, Filip se reqi me shok, duke i larë kryet me raki një katunari, që thonë se nuk i vjen fort era e mirë. E tërko që ndodhin këto sherrina, në për qytet kalon dhe një siluet grueje, si tjetë fantazm që lëvrin në rrugve. As njëra nuk njëhet nga fytyra. Ka pak kohë që kam filluar t'i daloj se kush është myslimane dhe kush katolike. Ja, këtu është grua myslimane, e kjo tjetra, katolike. Binishi dhe Japanxha, ja dallimi. Sundon një si Lemon Tea në qytet, nuk ka sherrë. Rendin e ru një farë Shaban Efendije, komisari policisë e qytetit. Kësoj borri, që nuk i qesh kur mustaku, u a ban zap të gjithve. Në të vërtet, problemi nuk është Shabani, se sa ato që ka i ka mbas vetes. Topa të rjeshtuar në pozicion luftimi. Mitraloza bukur të rënd, e mandej gjith far armësht të tjera të lehta, por të afta, për të hequr qafe edhe më të mirin. Dhe mos harroni se të gjitha këto armë, bashkë me të zotë të tyne, i shojmë shpesh në për parada ushtarake. E kanë si zakon të na e bëjnë me dije se sa të fort janë. Madje, në intervalet mes paradave ushtarake, apo në ditë pushimi, lexohen në publik firmanet e sultanve apo pashalarve, si që është edhe rasti i firmanit Ajri Pashës, për të cilin edhe ky qen i shtrirë, po të rëgon një farë kurioziteti, derisa shpejt e kupton se edhe ky firman thot se ashtë e mira të rish kurt. Por më duke se shqiptarët e kësaj gjysme të parë të shekullit 19 kanë humbur në terë. Ata nuk budalojnë asnjë shenjë drite në fund të tunelit. Edhe frigohem se janë kthyer në qenje që jetojnë ditën, pa e parë veten në ndonjë perspektivë të qartë zhvillimi. Burra me kundra, penevrek, xhamadan, edhe festanus, edhe natyrisht me mustak. Aq shumë është shtuar fesi tanus, kjo kapele shajaku me ngjyrë të kuqe, që ka një tuf që hidhet e përdridhet përpara dhe mbas kreje, sa që ka dalë fjala se shqiptarët janë mendje lehtë si tuf fesi, gjë që nuk është e vërtetë. Edhe kurse gratë janë ca anvisët mira, kloçkat forta, që i rrisin zojtë vetë shpesh me sakrificat mëdha. Disa prej tyre presin ditën e ejnte për të shkuar si pas zakonit me bujtë në qini, e kështu me nga dalë
plakën si të ishin shenjë të nesha. Në përgjithësi janë të pa shkolla. Megjithatë, ndonjëra prej tyre, si puna e Terezës së Jak Bjankut, mban korrespondencë në gjuhën shqipe me agjentët e vet tregtarë në Venecia, Trieste edhe Dubrovnik. Shqipëria turke, megjithatë, është e larryshme. Sundon një farë statu quo-je, falë sigurisë me të cilën autoritetet turke po e përjetojnë si të vetën këtë copë të perandorisë të mbushur me diell edhe me katër stinë. Turqit bëjnë dua edhe presin e përcjellin gjithë farë pashallarësh, një pjesë të cilëve duket sheshit se duan Shqipërinë si vend për të kaluar pleqërinë. Nuk e di pse situata e perandorisë në Shqipëri më ngjan shumë me rat llëkun e Ismail Pash Dividiqit, që gati sa nuk po plas nga shëndeti. Ky zotri duket sheshit që asë çondër mend se mund të ikë ndonjëherë prej këtij vendi. I pëlqen. Po kështu, edhe Sali Pash Bebeziqit i pëlqen. Edhe Bahri Pashës, edhe Mehmet Edip Pasha ndjehet si s'ka më mirë. Hafiz Pasha i Kastratit, gjithashtu. Shpesh, të gjithë janë mysafirë të valiut të Shkodrës, Tahir Pashës, i cili ka qëlluar një njeri me zemër të madhe, dhe që i do dhe i respekton shumë miqët e vetë. Por edhe shtresat më të ulta të hierarkisë ushtarake, duket se nuk kanë shumë punë, edhe gjejnë kohë që, me uniformat lare të hekurosura, të vinë për një resme tek studio ime. Te studio e ati kaurit italian, si që thonë për mua. Por ka edhe më të ngeshëm se kaq. Ka prej atyre që janë ngulur me familje në Shqipëri, edhe që e shtojnë numrin e antarëve të familjes nga viti në vit, me ritme të kënaqshme. Madje, ka edhe disa belerë që nuk përtojnë të argjojnë shumë të mira e të më thrasin me gjithë aparat tek shtëpia e vet, si puna e Velibeut, në mënyrë që, përveç të birit, të nxjerrë në resme edhe gardalinën, edhe disa mobilje alla franga që i ka bler shtrejnët. Mustaf Begu, Shyqëri Begu edhe Qazim Begu preferojnë t'i bëjnë një gjiro fëmijëve të veshur shik deri tek studio ime në qendër të qytetit. Që në fillim të gjysmës së dytë të shekullit të 19, qyteti ka filluar të ndjejë praninë edhe të disa krijesave të tjera, të veshura ndryshe, me kapele me pupla, fustane me korse, jelek shumë ngjyrësh, redingota, frak, doreza të mëndafshta, erashka, njerëz që flasin gjuhë të ndryshme nga gjuha e vendit dhe e perandorisë, njerëz të parfumosur, që kanë qef muzikën, ekskursionet, edhe leximet. Kanë ardhur jo vetëm italianë si puna ime, por edhe austriak, gjerman, francez, rus, britanik, grek, edhe deri tek Anton Halepjani, prej Armenie, apo ky amerikan i quajtur Luk.
që nga viti 1853, Shkodra është kthyer në një farë qendre diplomatike rajonale. Këtu përplasen interesat të mprehta, kryesisht mes qeverisë otomane dhe asaj austro-hungareze dhe ruse. Këto të fundit po përpiqen të zgjerojnë ndikimin e vet në këtë pjesë të Ballkanit. Në vitin 1861, në Shkodër, ja kemi dalë të krijojmë një komunitet prej së paku 30 personash. Në vitet e turbullta të zgjimit italian dhe për të shpëtuar reaksionit Bourbon të mbretërisë së dy Sicilive, shumë italianë si puna ime gjetën strehim të përkohshëm në Trojet Arbëreshe. Ndoshta figura më simpatike ndër ne, mbetet doktor italian Giacinto Simini. Ai u përfshi në lëvizjen italiane për bashkim kombëtar dhe i përndjekur e i dënuar nga gjykata, më 1848 vjen e strehohet në Korfus. Dhe pas 5 viteve ecejakesh, bashkë me dy shok të tjerë, avokatin De Bono dhe Giuseppe Vitiolin, në vitin 1853 largohen përgjithnjë nga Korfuzi dhe mbrinë në Shkodër. Në vitin 1855 u ngul në Shkodër edhe jati i doktor Siminit, por i shkreti. Ndroi jetë shpejt edhe u varros në Shkodër me 1860. Ndërsa Simini filloi punën si mjek, refugjati tjetër italian, Orazio De Bono, u angazhua me avokati, kurse Vitioli hapi këtë shkollë private, të quajtur prej tij me një emër miks, Istituto Hamidije. Por, edhe pse më të pakët në numër, austriakët janë më të rëndësishmit. Duket se kultus protektorati i perandorisë austriake më në fund po fillon të funksionojë. Perandoria Habsburge i bën vazhdimisht presion autoriteteve turke në mbështetje të çdo iniciative oksidentalizuese të shqiptarëve. Është ajo që bëhet garant për ndërtimin e kishës katedrale, si dhe hapjen e kolegjit franciskan, jezuit dhe të motrave stigmatine. Habsburgut, gjithashtu, dërgojnë shkencëtar të klasit të parë për të peshuar këtë monedhë të vogël që quhet Shqipëri. Ata duan të dinë gjithçka, jo vetëm se çfarë ka mbi tokë, por edhe çfarë mban nën të. Ky nuk është një malësor shqiptar, por Theodor Ipen, konsulli austro-hungares nga viti 1884 e deri më 1891. Ipeni kryen një punë intensive diplomatike dhe hulumtuese për Shqipërinë. Ai ndërmerr udhëtime të shumta në brendësi të Luginave mbi Drin, drejt Alpeve të Shqipërisë, nëpërmjet ditë e matë. Prej udhëtimeve të tij ka nisur të dalin një rrallë studimesh për çështjet albanologjike. Ipeni po bëhet gjithashtu edhe dalëzot i Shqipërisë në konferencën e ambasadorëve në Londër. Kam dëgjuar se rusët, francezët, britanikët dhe gjermanët, të gjithë njëherësh e në mënyrë të pavarur, kanë nisur të shkruajnë raportet e tyre sekrete për këtë vend, që shpejt mund të dalë më vete edhe do t'ja mbaj dika. Nga lindja apo nga perëndimi? Kjo është çështje që peshohet prej këtyre burrave, por edhe prej këtyre grave ndoshta. Ndërkaq, fqinji verjor, mali i zi, ka filluar të jetë për herë më i pranishëm në Shqipëri. Ai i rri duke i zgjeruar vazhdimisht sipërfaqet e veta. Dhe sa më shumë që ndihet dekadenca e perandorisë, aq më shumë shkëlqen ëndra për ta pas Shkodrën të vetën. Ja ku e kam fotografuar edhe telegramin në turqisht të shkruar nga Haxhi Lohja, që ja dërgon Sultan Hamitit
për të mos ia lëshuar malit të zi, ulqinin e Tivarin me 1878. Por Shkodra është shëndruar në një Eldorado, në vendin ku malazesët turren të han mish taroqi e të pin ven prej poqi, siç do të thotë më vonë Padër Gjergji në poemën e vet Lahuta e Malcisë. Duke nisur nga konsulli e deri tek fëmijët, të veshur me kostumet e tyre kombëtare, nxitojnë të fotografohen. Ata kanë një komunitet shumë të vogël në Shkodër, por me një palë varreza të mëdha e të gjëra. Në fshat Ramatan, në fush, këta katundar kokullur punojnë tokën pa bërëse, sepse s'kan kohë për tjetër gjë. Fshatrat kanë ndërtuar nga një xhami të madhe në qendër, ku shumë shqiptarë të tjerë vazhdojnë me vrull procesin e konvertimeve. Ndërkaq, ndërqytetet tenton të bulojë një farë kapitalizmi foshnjarak, ja dursi me kalane vetë. E njëjta gjë, në mos edhe më pak e rëndësishme, në Tiranë. Në Shëngjen veç 2-3 anije të vogla, një kënet, edhe në një kal për ndonjë transport të shkurtër. E pastaj, sërish Shkodra e vitit 1875, diçka më e madhe dhe më e rëndësishme. Megjithatë, ka disa shqiptarë që kanë filluar të kuptojnë se nuk është fort punë me mend që vetëm ata të ngelen pjesë e perandorisë, ndërkohë që të gjithë fqinjet janë shkëputur e dalë më vete. Myslimanet kështerë ka nisur të rokin në i pushkë. Sadri Keqi e Cuk për Gjoka, Ali Manusha e Gas për Gega, Zef Koliqi e Idris Palosha, Djem Deshalës e Krerë të Mirditës me në krya abatin Prend Doqin, janë nervozuar e janë bërë gati, gjalla vdek, të ruajnë Trojet e të dalin më vete. Ja dhe kjo foto e vitit 1875, ku shihet Marash Uci e të bitë e Calit, bashata për cilit këndon fishta të Klahuta e Malcisë. Te një mriz, te një lajthi, kishin ndodhun tre bari, dy me dhen e një me dhi, njani plak e dy të ri, Marash Uci e dbi të Calit, dy djem të leht si shpes të malit. Ky është delegacioni Shkodrës, që shkon për të marrë pjesë në të parin bashkim politik shqiptar që prej kohës e Skënderbeut, në lidhjen e Prizrenit, më 1878, dhe që tregon edhe njëherë se kësaj radhe shqiptarët e kanë me gjithë mend për ta vërtetuar seriozitetin e kësaj lëvizje edhe për ta mbështetur atë, ka ardhur edhe ministri austro-hungarez, që në pamundësi për të shkelur në Trojet e Perandorisë, po i ndjek ngjarjet nga cetinja fqinj. Sa keq. Këtë vit, traktati i Shën Stefanit i shkëputi perandorisë osmane rreth 80% të zotrimeve të saj në gadishullin balkanik, dhe i dha gati gjysmën e trojeve shqiptare shteteve balkanike. Bulgaria po merë krahinat e Korçës me rrethe, Shkupit e Kaçanikut. Serbia po anekson edhe viset veri lindore të Kosovës. Mali i Zi po përfshin brenda kufive të ti Ulqinin, Hote Grud, Plave Guci. E si për dreq, pjesa tjetër e Shqipëris do mbetet prap ndër sundimin e perandorisë osmane. Ja ku janë edhe zotrinjt që po shkaravisin hartën. Ndërkaq, falë zgjimit kombëtar, presionit ndërkombëtar dhe dekadencës së perandorisë, po ndodhin ndryshime shumë të rëndësishme
edhe në pikpamje kulturore dhe qytetëruese. Nga kjo familje e madhe, del Pashkovasa, që me 1880 shkruan Moj Shqipni e Mjera Shqipni. Kjo poem mund të konsiderohet edhe si programi politik i rilindjes kombëtare. Më duket se emrin e plotë ka Jakup, por thirret Kupe Danja, i cili vret një oficer turk që i zë rrugën një vajze katolike duke e molestuar seksualisht. Kupe të dalshin mente kres, qka të desh ty këngat res, bane hasmin tant me qesh, vrave turk për një kau resh. Ndërkaq, franceskanët ka nisu të ndajnë punët në të mirë të gjurmimit kulturës edhe identitetit shqiptar, gjuhës, eposit, kanunit e prallave. Vonë mësova se në këtë fotografi ka dale ardhmja e adhëtarisë dhe politikës shqiptare. Ky i ri i ulur në mes është Luiq Gurakuqi. Shfaqet edhe një farë Gjergj Qiriazi që vjen nga Korça e që e thrasin ai protestani që fal ungji. Pastaj kanë rastisur të vinë me radhë në studion time tre letrar të shquar me familje: Matilo Goreci, Risto Siliqi dhe dramaturgu, por mbi të gjitha, konstitucionalisti më i parë shqiptar, Kristof Loqi nga Korça. Kurse ky këtu është Dom Ndoc Nikaj, i veshur me kostum kombëtare me pushk, si ti ishte luftëtar malesh, e në të vërtet, ai është romancieri i parë shqiptar. Turqit nisën të hapin vetë shkolla në fund të shekullit të 19, si për shembull shkollën Rushdie, shkollën ushtarake e të tjera. E mandej lejuan edhe shkollat katolike, nga që nuk i bëjnë dot ball presionit austro-hungares. Madje edhe shkollat ortodokse. Mësuesit gjithashtu vinë prej gjithandej, nga jugu e madje edhe nga jashtë, ndërtuan konvikte malësore, por ka edhe iniciativa shkollore shumë modeste, si kjo e Atë Marianit në Durrës. Më në fund, sultani e firmosi lejin për ndërtimin e katedrales së Shkodrës në vitin 1851. Por megjithatë, punimet filluan pas 7 vjetësh, më 7 prill 1858. Deri atëherë, mesha jepej në qiell të hapur. Është projekti një arkitekti austriak që nuk më kujtohet emri, por di që vetëm 36 vet dhan 1750 Napoleona Flori. Rrotull kishës nisën kongregatat, që bëjnë punë jo vetëm për shpëtim të shpirtit, por edhe të trupit. Gjithashtu i pranishëm në jetën shoqërore, përpiqet të jetë edhe kleri ortodoks, edhe ai musliman shqiptar, si ky hoxhi i parë që e kam fotografuar në kratë Durr Gogolit. Të huaj e tregtar vendas ka nisur të sjellin nga jashtë vegla muzikore, kryesisht fryme, tunç. Këtu, në studion e Koli Dromenos, këta djem po këndojnë këngë dashurie, edhe pse me një prift në mes. Më seriozët prej djelmoshave muzikant i ngjiten bandës së Atë Tomës, që drejtohet nga miku im, italiani Giovanni Canale, që prej vitit 1878. Ndërkohë, nis teatri me jezuitët, që me 1880, si edhe kultivohen artet e bukura, kryesisht me mjeshtrin Koli Dromeno. Ndërkaq, situatat urbane dhe arkitektonike fillojnë të ndjekin këtë frym oksidentalizuese,
Jasinis të zhvillohet Durrësi për shembull. Në Shëngjin shtohen anije tregtare. Në Lezhë nisin punimet për urën mbi Drin. Në Tiranë sheshi përpara xhamis hapet për të ndërtuar një pazar. Një gryk pusi veneciane ekspozohet dhe bëhet subjekt fotografimi. Ja se si nisen e vishen Justina Mosi, Justina Kolici, Marta Satedini e Roza Shiroka. Riza Dani martohet Alla Franga. Serafin Mazreku, Tef Curani e Kolec Deda me gra. Kështu si që janë vesh, të kryojnë përshtypjen se janë duke jetuar në kryeqytetet e mëdha të Europës. E pastaj familjet Dot Masej, Deda, Tirani, Bumçi e Prela, si të jenë duke dalë nga novelat e Charles Dickens. Kurse Kol Baci ngjan si një aktor shakespearian, anëmos si Don Kishoti i Manqes apo Calderon de la Barca. Zef Kolici, Nikola Zamputi, Rok Dabrdaku e Zef Çarku i japin shkëlqim një jetë që duket se shkon më së miri. Ndërkaq ky Sokol Mali, i gjatë së bardh, duket se është kalauzi i këtij grupi gjuetarësh dal për të vrarë këto rosa të pafajshme. Mandej, vijnë edhe këta fëmijë të bukur, që shtojnë shpresën për një Shqipëri me të vërtet europiane. Mua Zoti nuk më fali fëmijë, por kjo nuk më pengon të kujdesem për ta.